Autoritetet belgët me provojnë vetëm një fakt të vogël. Çfarë do lloj tjetaj? Që unë në atë kohë kam qenë në Belgjikë dhe unë do pranoj vrasjen dhe jam gati të shkoj atje ku të më thrasin. Unë kam qenë në Shqipëri në atë kohë dhe kjo është e garantuar që unë kam qenë këtu në këtë vend, në vendin tim. Është vërtet se familjarët tonë në bazë të drejtës zakonore kanë pas një takim, jo ai takim që ka dalë në media, po një takim shumë i vonshëm, nuk ka ma shumë se sa një vit e ca, sepse baba im është 85 vjeç dhe hecen me drejtën zakonore, ndërsa unë do t'i hec ligjit, dhe është sqarua jo punë, sepse unë jam këthy me datën 22 shkurt, nga Amerika Veriut, ka më dhëtu në përmjet shteteve Schengen, mund të aprovoni në përmjet Teamsit, kështu që nuk kam pas asë dhe një loj problemi me drejtsin asë këtu, asë në shtetet Schengen. Kështu që është letësisht e provushme. I vetë një autoritet në Republikën e Shqipërisë si japë rrugën fillimit të procedimit është Ministria e Drejtësisë. Këtu kemi një anashkalim ligjor me dashje ose me qëllim kundra interesave procedurale të deputetit që në cilën ne mbrojmë në këtë, prokuroria nuk ka të drejtë të arrestojë. Arrestimi është i shprehur në nenin 251 dhe 252 të Kodit të Procedurës Penale, i cili vendoset vetëm në rastin e flagrancës. Nuk mundet të kemi neve më rrezik ikje për aq kohë sa jemi në paraburgim ose në arrest në shtëpisë. Nuk flitet për hetime të drejtanishme, është një proces gjyqësor i cili është në vazhdimsi. Dhe juridikisht, sinqerisht ju them, që jam vërtet i kuriozuar se si mund të procedohet, kështu si thot prokuroria, kur çështja është rrugës, pra në gjykim. Jemi në një moment midis dy seancave, shmbyll një seancë dhe shtyr gjykimi për një seancë tjetër. Atëherë, kur çështja shkon në gjykat, nuk mund të procedohet në këtë mënyrë. Pra, të kryen veprime procedurale për llogaritë një procedimi i cili ka marrë rrugë, pra është mbi tavolinë e gjykatës.